Po do rikthehemi se ç'do bënim, ne mezi po presim këtë intervistë në fakt. Dhe intervista e tjera, po sidomos kjo që në fakt personazhja e ditës së sotme, personazhja sa më pëlqeu kjo. E ftuara, ne nuk e kemi fizikisht në studio, por të kemi një lidhje me Skype, meqense ajo prej vitesh jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe themi që ajo është tipike nga ato vajza që ka thyer tabu në vendin ton. Duke u cilësuar si zysha e seksit, Armida e Lezi, është vajza e cila, pavarësisht çdo lloj komenti, çdo lloj mendimi të burrave apo të grave, vajzave dhe djemve që edhe pse e kanë ndjekur, e kanë komentuar, edhe prisnin me zor të madh që të shihnin videon e radhës, thoshin që po si ka mundësi kjo vajza me kaq guxim, ku e gjen këtë guximin, na japi leksione për seksin ne, se a thuti ne nuk dim nga seksi. Gjithë ato që shajnë janë ata që e shohin më tepërmi. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, është kënaqësi e veçantë. Kënaqësi edhe për ne, shumë kënaqësi. Dhe na pas ka munguar të shohim imazhin tënd gjithë këto kohë. Ku ka humbur Armida? Dhe mua më keni munguar. Armida për momentin e vërtetë është ka humbur. Por akoma ekziston ai zjarri që kisha brenda meje, nuk është shuar, vërtet ka qenë jo i dukshëm, por ka që është aty, ekziston aty dhe jam gati për të rifiluar ato shkëndia dhe ato mësida të zjarëta të hapura do me tënë se të gudzime. Po, prit njerë, si e gati ti rinisësh, kur, si, pse, si, që është tek? Armida, e di pëse po të pëtë nga shë... Po të pëtë... Dime një plan, me gjitha të e marim avashavash, dhe e marim lëdaj. Armida, po të pyet se ai sapo nisi të shikoj videot e vjetra. Tani jam akoma te të vjetrat unë, se tani që ka ecë teknologjia, ka ecë koha, ka ecë gjitha tani. Ke shumë të drejtë. Unë actually, më fal. Pa problem, s'ka gjë. Nuk e nisa pak me entuziazëm të madh, edhe me më guxim nga ndonjëherë, edhe me pak dozë guximi qikë më të madhe se shduaj. Dhe ta kësha njësër ndryshe. Dhe pra ndaj tani, do ju them gjatë bisedës, qëfar ka menduar të ndryshoj, që e kuptoj, videot e vjetra do jetë, sigurisht, por do jetë një përqasje tjetër, sigurisht dhe me ndimën tuaj edhe me duke folur edhe duke që gjithmonë në kontakt me ju, sepse ju jeni ata që prek një audiencën më shumë. Armida, po të këthemi pak shumë pas në ko. Kur e ke nisur ti që të prezentohesh, le të themi, si zysha e seksit dhe pse pikërisht këtë lloj profili ti zgjodhesh për të prezantuar tek publiku shqiptar? Kjo faktikisht është e vetmja term, megjithëse unë kam bërë plot live dhe kam marrë shumë komente si pozitive dhe negative, është vetëm një term që unë nuk jam dakord me ose nuk më ka pëlqyer më shumë. Sepse nuk kam dashur të përkufizoja veten në një pozicion të tillë. Ideja ime ishte që pak din këtë për mua, unë kam baruar rëkavlën dhe desist në Shqipëri. Edhe njërë të rritë, e që nuk të të gjuam, Armida. Kam baruar fakultetin e drejtësisë në Shqipëri. Wow, okej. Po, shumë kohë më përpara, jardoni shumë kohë më përpara, sepse unë kam mbi 28 vjetë që jetoj në Shtetet e Bashkuara. Dhe këtu pastaj unë ndava nga drejtësia, u shkëputa nga profili drejtësisë, ju futa financës, për arsye se dhe nuk e gjeja vetën dhe pasionin e duhur. Dhe një nga arsye me të cilat unë e shikoja drejtësinë me shumë pasion, ishte kanunet. Më magjepsin, do më dhe në drejta kanonore e Shqipërisë. Dhe mendova që duke parë dhe studiuar periudat të ndryshme të shoqërisë, kohë të ndryshme të shoqërisë, sidomos dhe seksualitetin, ose trajtimin e gruas, shikoje rënjët e stela anadollake të shoqërisë. Dhe mendova që kjo ndimohej, kjo mungonte në shoqërinë tonë në atë kohë. Pra, në shoqërinë shqiptare, po duke parë edhe, do më dhe sigurisht historikun e kësaj, kështu që kjo ishte motivimi më i fortë. Pastaj, tjetra ishte që me gjithmonë besoja, sepse doja të krijoja biseda të hapura, të guximshme, edhe si duhet, sepse jo, për marrëdhëniet intime, të qifteve, të midis partnerve, e shumë e shumë të tjera. Të gjitha këto këshillat që ti ndaje, Armida, në rjet, nuk është se janë mirëpritur gjithmonë mirë nga shqiptarët. Ti ke pas komente, je sulmuar, deri diku dhe ofendime, nuk e di se si ke përjetuar ti të gjitha këto komente që shije në rjetët sociale, dhe
duhet thënë që edhe pse ti ke kohë që je shkëputur, komentet vazhdojnë akoma sepse videot vazhdojnë të riciklohen. I përjetoje atyre dhe ai përjeton ende njësoj sot e kësaj dite? Absolutisht. Absolutisht, në dukje dukesh sikur përjetora, po jo, nuk, sepse unë kam pasur mbështetje të jashtëzakonshme, kjo është vërtet temë e guximshme, mm-hmm. por duke pasur edhe mbështetje të jashtëzakonshme, sidomos të partnerit në radhë të parë, edhe të familjes, kjo ishte, nuk më bezdisnin këto komentet, absolutisht nuk më kanë frenuar, nuk ka qenë absolutisht arsyeja që unë shkëputa që, ose që nuk më keni parë për këto komentet. Bile më jepnin më tepër fort, sepse arrija të kuptoja që njerëzit ishin të urritur për të vërtetën, për faktin. Dhe e vërtetën unë e di. E vërteta nuk është e lehtë. Absolutisht, apo jo, rruga shumë e vështirë. Patjetër. Rruga e vërtetës, rruga. Më bëri përshtypje kjo pjesa e bashkëshortit. Thej që kam pasur për krajen e ti, po si ka qenë ky komunikimi i parë me të, në momentin që ti morë vendimin që do të dilje publikisht në publiku shqiptar, që ne e dim që s'do t'ishte aq e lehtë, çfarë ka thënë ai fillimisht, kur ti i ke thënë që ka vendosur të bëj këtë gjë? E diskutuam të dy, mm-hmm. unë erdha me këtë ide për arsye se kisha disa kohë që merresha në Amerikë me produkte të kësaj natyre. Dhe nisa këtë më tepër për të zbuluar veten, më thënë kur e kam nisur këtë rrugën e produkteve ose të informacionit, të marrjes informacionit, e nisa më ishte vend për mua. Për arsye se të vura ne që mungon të diçka tek unë. Në jetën time vërtet unë jam rritur nga një familje konservatore, vërtet është investuar në cilin qytet të Shqipërisë? Në Tiranë. Jam lindur deri në Tiranë. Po. Dhe vërtet unë investuar jashtëzakonisht, si të thuash, për të ardhmen time ose për drejtimin që duhet merrte ardhja ime. Po absolutisht asnjëri nuk më pyeste asnjëherë, megjithëse prindër intelektual, çfarë të pëlqen? Kush kanë preferenca sa kënaqesh? Absolutisht, edhe kur hanim dark, jo vetëm, kjo nuk është vetëm në planin e seksualitetit, po në çdo lloj, domethënë nuk kënaqësia ime si individual, si individ, nuk vije fare në rreth vetë, domethënë pavarësisht se vijeshim çdo gjë tjetër, çdo mënyrë e rregullave gjërave, dhe kështu që e hapa këtë dritare për veten time, për të zbuluar veten time. Dhe duke zbuluar veten time, e mendova edhe këtë gjë dhe e biseduam. Dhe mbështetja e tij ka qenë e jashtëzakonshme. Edhe sot e thëritë po është jashtëzakonshme. A nuk pati ai një lloj stepje që ndoshta e mendojmë dhe një herë? Absolutisht. Fare. Absolutisht, sepse e di se është puna, është ajo, unë shpreh kam të dëgjuar që njerëzit me unë kam shumë kohë me të, ne kemi mbi 28 vjet martuar, shpitet janë të rritur tashmë, por ai ka pasur privilegjin për të parë Armindën, për të njohur Armindën ashtu si Arminda është. Kështu që jo të gjithë njerëzit kanë pasur mundësinë ose deri diku një privilegj për të njohur mua. Më kanë njohur nëpërmjet videove, por Arminda e vërtet është me kohë, domethënë edhe zbulohet, plus që vetëm guximi im të paktën ka qenë një Nëse të tjerë të shuani ku qimë për budalaj, po jo. Për ti videove, duke parë se edhe... Përkonë dhe falemderit që ju. Duke parë edhe se çfarë ti trajtoje në video, duke parë edhe mënyrën se si i trajtoje atë ekspresivitetin, mënyrën mos kokçarëse që e thoje gjën ashtu siç e mendoje dhe siç ti e mendoje të vërtetën, a kompleksohi bashkëshorti ju, bashkëshorti jot në momentin që ju ishit së bashku? Jo, sepse unë këtë natyrë kam edhe në jetën time private. Okay. Edhe kur bëjmë, edhe kur zihemi, domethënë jam kjo. Unë e them gjithë siç është. Dhe nuk kam frikë, domethënë nuk kam as nuk të vë që të bëj me faj dikë, absolutisht nuk. Domethënë e kështu e kuptoj, marr pjesën e fajit nëse kam. Domethënë di ti menaxhoj këtë lloj konfliktesh. Kjo më ka ardhur me shumë kohë dhe me shkollimin, tu sigurisht, në mënyrën e do më nkarë me praktikë, nuk ardhur, kjo nuk është një gjë që e luaj violina së... E shiko pak, se ku isha te teoria dhe praktika. Do më thënë, kisha pyetjen teori, praktik dhe bashkë shorti. A i kur të ka parë, dhe kur ka parë vite tua, sepse të ne thamë që është guximi madhë, do më thënë, ti ke bërë një gjë para shumë vite, që e bëjnë sot njërësi që vënë telefonë, ose kamën para dhe flasin dhe japin leksione, një që bëhet sot. Dhe ndërkohë që ai shikon videon tënde të parë, për shembull, ose disa video thot leksion i mirë ky po. Praktik ka pas ky leksion? Praktik gjithmonë ka pasur leksionin. Por unë praktikën e kam lënë pak më
si kështu të errët ose misterioze, për arsye jo se nuk kam dashur ta shpreh, jo se më kanë ndaluar, si thua, morali ose korniza, e kam lënë sepse nuk kam dashur të vi me modelin, sepse kam dashur që personi që dëgjonte këtë video të vinte nga ana e tij, të perceptonte dhe ta mendonte ta ndjente, jo ta detyroja unë, të gjente vetëm. Po, po ndërkohë prindërit e tua, absolutisht. Ndërkohë që prindërit e tua ti vetë the, ë, menduan që ta arsimoj vajzën, ta çojnë në një fakultet shumë të mirë, pastaj shikojnë që vajza ka një tjetër lloj le të themi prirje dhe qasje gjithashtu për publikun shqiptar. Në rast të parë që kur shikojmë edhe ne vet, kur i shikojmë këto video të tilla, videot e tua dhe videot e tjera, e heshim nëse jemi në prezencën e prindërve ose të njerëzve të tjerë. Është shumë intime si gjë. Po. Çfarë të than ata aty? Të kuptoj. Kjo është një çik delikat, po. Dhe këtu nuk mund, këtu do jem më fal. Po. Këtu do jem e vërtet. Po. Prindrit e mi, mamaja ime më kuptoi. Mhm. Më ndryshe dhe duke e sqaruar. Ima, duke qenë se edhe një çik edhe shoqëria edhe mënyra se edhe si thua është edhe një ndikim zakonor patriarkal. Imat ka qenë shumë i shqetësuar. I shqetësuar. Kështu që nuk e priti mirë dhe e shikoj që akoma e ka një gjë të vogël, megjithatë ka një atërmbetje ende me ty. Më vjen keq për këtë gjë. Ah, okay. Më vjen keq, ka një si të thuash miqime në shpatull për mua. Vetëm për këtë, por unë shpresoj që t'ja kem provuar timati dhe mamas time që kush jam unë. Unë kam ardhur shumë e re dhe jam bërë urë në lidhje jo vetëm për ta që jetojnë këtu, po edhe për shumë njerëz të tjerë të familjes, të zgjeruar, kështu që mendoj që disa herë duhet kaluar ajo lloj. Po babai është si atër, më falërej. Babai është si atër mbetur apo keni tani probleme le të themi në komunikim edhe në marrëdhënien tuaj si baba jo, dhe vajzë? Jo, jo, jo. Thjesht nuk i erdhi mirë që unë isha kaq e hapur dhe kaq e. Çfarë ka qenë një komunikimet vazhdojnë? Çfarë ka qenë një fjalë ose një bisedë ose një zëng që ju mund të keni pasur me njëri tjetrin që ti mund ta rikujtosh tashmë në fillimet e tua? Atë ka kërkuar të heqësh dorë. Po, më ka kërkuar lëre këtë. Disa herë më ka kërkuar të heqë dorë dhe unë kam qenë pothuajse e prerë, kam thënë jo sepse është e nevojshme. Është e nevojshme që të rinë të gjejnë, të dëgjojnë të vërtetën, të dëgjojnë faktin, por jo vetëm të rinë, edhe brezim. Brezim bile është e disi e kam shpjeguar, i kam thënë më vjen keq për ju, për brezin tuaj, për arsye se edhe për mua deri diku, se ju jetuat komunizmin, socializmin dhe pastaj demokracinë dhe tani ata po jetojnë kapitalizmin. Dhe kanë qenë gjithmonë me atë që bota është një vend që të sulmoj, që ti je gjithmonë. Do të thënë, ka disa njerëz në këtë botë që janë që fytyrë shpëtuar nga vdekja dhe sa që erdhën mbrapsh. Ata që kanë shpëtuar shkojnë botën si kështu, si të ruhen, të po, ke pasur të jenë gjithmonë të kujdesshëm se është bota është mizore, kur ata që kanë ardhur si po që janë kthyer në jetë, e shijojnë erotizmin, e shijojnë seksualitetin, e shijojnë marrëdhënien, e shijojnë shoqërinë, janë më me motiv. Qofse ne shkojmë te video jote. Si duhet sjell? Me që jemi te kjo pjesë, Armida, duhet të të pyes pak edhe se si e kanë perceptuar fëmijët e tu këtë pjesën e video. Tashmata janë adoleshente dhe kam përshtypjen që u ka rënë në vesh dhe kanë parë ndonjë video. E sigur që e kanë parë, po si është qasja e tyre? Nuk kanë parë video. Ndoshta s'ta tregojnë, po jam e sigur që deri diku. Okej. Okej, po. Me, mundet. Me gjitha të fëmijet e mi, kur unë njësa zakone e fshit, kanë qënë në fillimet e adoleshensës. Dhe tani janë pothuajse në mbarim të saj. Po. Dhe duke qënë shumë e rastish me kjo bisedë, para disa ditësh, i mbirë vjen nga shkolla, ulem edhe po flisnim, ndërkohë ai sigurisht tash i ka krijuar të marrëdhënien e tij, ka një vajzë që shoqërohet. Po. Edhe un po e pyesja, po flisnim për këtë gjë. Dhe më tha mua të njëjtin gjë tani, nuk e kuptoja atëherë të mënyrën e qasjes tënde, të kësaj gjëje që ti flisje dhe si e flisje dhe si e sillje si tem. Por tani të kuptoj shumë mirë dhe duam në rast se kam mundësi të ndihmoj, do jem gjithmonë aty për të ndihmuar ty. Por ndërkohë them nga ana tjetër, sekondë është interesante, po, si do të ndihmoj? Për video. Do më ndihmonte për video për shkakun pra, se un kam nevojë që të kem dhe një nga ana e teknologjisë. Është shumë e qartë, shumë e qartë. Shumë e qartë, po ndërkohë a do ishe e gatshme Armida që të jepje le të themi në një farë mënyrë leksione djalit tënd? Që e di që ka një vajzë shoqërohet dhe sa e vështirë të duket kjo gjë se e ke bërë. E ke bërë në detaje njësoj si për publikun e gjë.
dhe kam bërë në detaje. Po, dhe arsye që unë shkëputa është sepse në atë fazë që ai hyri në adoleshencë, ai po eksperimentonte po njihte vetëm me ti dhe filloi të krijonte lidhjet e para. Okay. Dhe unë doja që të isha aty për të. Dhe okay. Unë kam qenë dhe ajo që, si të thuash, e kam adresuar deri diku, si mënyrën e sjelljes, si mënyrën e komunikimit, si mënyrën e të pasurit kujdes, edhe mënyrën anën seksuale, edhe mënyrën e mbrojtjes. Po, realisht besoj që në rast se unë nuk e lë fëmijën time ta mësuar kur ishte i vogël, të këndonte, të lante duar, të shkonte në shkollë, të vishej, të ushqehej, të pinte, të kërkonte, të përsysh të komunikonte me njerëzit. Atëherë pse u fali atë aspekt të jetës ti që është kuaj që rëndësishme, pa i dhënë informacion. Kanë qenë bisedat e tua me djalin Armida po aq ato private, po aq njësoj sa ato të videove? Kënë ndjerë një lojë... Nuk ka qënë grafike, sigurisht, por ka qënë apo ashtë të hapura dhe po me atë lojë qasje, dhe po me atë lojë sieljeje, po edhe me humor, sigurisht, nuk e kënë ndjerë të një lojë të reqe? E kënë ndjerë një lojë të reqe në momentin? Absolutisht, nuk kam ndjerë absolutisht, bile kam qënë, jo nuk kam ndjerë të reqe, po kam pasur një nevoj që ta transmitoja që jam këtu për ty, jam e gjitha me sy, me vesh, e tërë aktu dhe do bëjt qëfar është e mundur nga ana ime që të të japë informacion në duhur, të të drejtoj në drejtimet e duhurat, të të them gjërat e duhurat. Sa të vështire ka një djalë shqiptar që të marri këshilla seksuale nga nëna e ti? Besoj shumë, për arsye sepse me sa lexoj dhe shikoj në televizion e në emisionet tuaja ka goxha probleme me rinin dhe më vjen keq. Edhe për djalin tënd, nga eksperjenca personale, a ka pas ai reagime të tipit "ma nuk duhet i flasim këto gjëra"? Kishte. Po, dhe unë e kam ulur dhe i kam thënë jo, në këto gjëra, pikërisht këto gjëra duhet të flasim, sepse këto gjëra edhe të formojnë si njeri, po ndërkohë edhe kanë edhe pasoja si ana fizike, si ana emocionale, jo vetëm për ty, po dhe të tjere që janë në marrëdhënie me ty. Kështu që unë kam mbulur këmbë që ka qënë, po, në fillimet e ti, kur ai ishte shumë i ri, kishte të njëjtën gjë dhe i me bi, dhe bile ajo a ka arritur të më thotë shumë vonë, i me bi ka qënë komplet kundra për këtë loj qasje të biznesit tim ose të videove live, se i duke sikur ishte më e ndjeshme si njeri. Por tani, dhe më thënë, kur unë ja kam shpjeguar, më tha, mam tani e kuptoj, dhe më në njërën se si e ke parë, sepse ke ardhur në këtë gjë, qëfar ke dashur të arish, edhe falimderit që je kjo që je, sepse kemi një komunikim që jo shumë mama e kanë me vajzat e tyre, të paktën, imbirë nuk ka shumë shoqërish me shqiptarë, nuk i ka e qëlluar, dhe i me bi ka gogja shoqe shqiptare. Edhe si do që tjetu edhe më të indikojnë edhe opinioni tyre. Armida? Jo, po, më thotë sotë, që vetëm ti e kjo mamaja shqiptarë, të gjithë nuk janë shqiptarë. Që vërtet. Dhe ka të drejtë, ka shumë të drejtë. Armida, të lutëm, do na duhet pa tjetër që të bëjmë një shkëputje shumë të shkurtër, publicitarë, dhe në pjesën tjetër të bisedës, ne të rikthejemi duke folur për ty. Problemi shëndetësor dhe rikthimi që do të keshti për publikun shqiptarë dhe jo vetëm. Pa tjetër. Vetëm pas pak. Pa tjetër.